Antarësimi në BE Shqipërisë kalon nga Italia, nga Roland Qafoku. Me kostumin blu veror, këmishë të bardhë kombinuar me atletet bardha, Edi Rama mbërriti në Itali për takimin e tij të radhës me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë me tankun Kufirit Shtetëror. Një fjalim më paqësor, më i qetë dhe më i ngrohtë ishte fjalimi kryeministrit Edi Rama në Milano. Aty ishin mbledhur mbi 10.000 shqiptar, 2-3.000 më shumë se në Athinë. Aktualisht, në shtetin fqinj me të cilët në ndan deti Adriatik, jetojnë mbi 700.000 shqiptar, ku rreth 250.000 janë me pasaportë italiane. Në pallatin e sportit Busto Arsizio në Milano, ku mblodhën mijëra shqiptar, takimi nisi me himnin kombëtar të Shqipërisë dhe himnin e Italisë. Në këtë takim, kryeministri Rama shoqëroi nga bashkëshortja e tij, Linda, ministra të kabinetit qeveritar, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, e të tjerë. Takimi nisi me një koncert. Kryeministri Edi Rama u përithirje para 10.000 pjesëmarrëse në sallë që shqiptarët të kthehen për të marrë me turizëm në Shqipëri dhe të kontribuojnë për ta bërë më shpejt Shqipërinë aty ku duhet të jetë. Ai tha se koha e mirë e Shqipërisë ka ardhur, ndërsa ftoi diasporën që të vijë dhe të investojë kursimet nga emigracioni, si dhe për të vënë në zbatim edhe dijet e tyre. Para shqiptarëve, të cilët ishin mbledhur në Milano për të qenë pjesë e takimit të kryeministrit Rama, u publikua një dokumentar në lidhje me eksodin e viteve 90 dhe tragjedinë Otrantos. Kjo ka bërë që emigrantët në sallë të shpërthenin në lot duke kujtuar vështirësitë të cilat i është dashur të kalonin. E statuën albaneze, me siguri, të gjithë ata që e kanë shkelur Italinë në vitet 90, e kujtojnë këtë zile alarmi, tha gjatë fjalimit kryeministri Rama. Përplaseshin dy makina dhe gazetarët thoshin e statuën albaneze. Ndodhi një grabitje. Telegazetat lokale informonin e statuën albaneze. Kryhej një vrasje. Telegazetat kombëtare e fillonin me lajmin e statuën albaneze. Edhe kur ikte në drejtim të paditur, vrasi i panjohur ishte un albaneze. Rama ka folur edhe për paragjykimet ndaj emigrantëve shqiptar shumë vite më parë. Kreu i qeverisë kujtoi edhe thirrjet e Umberto Bosit, ish drejtuesi Lega Nord, që shqiptarët të vriten në mes të detit. Po ashtu, Rama tha se djali i tij bleu në Shqipëri diplomën në Universitetin Privat Kristal në kohën e Berishës. Duke u ndaluar tek përpjekjet shpesh fatale të shqiptarëve për të arritur mbi brigjet italiane, Rama foli edhe për suksesin e atyre që ja dolën. Më pas kryeministri tha: "Aso kohë italianët nuk kishin fare se si ta dinin se përpara se të preknin brigjet e Italisë, shqiptarëve ju i honte shpirti nga libertaja dhe nga felicitaja Albanus dhe Rominës." Sipas Ramës, lidhja ishte e tillë sa dhe në Kupën e Botës 1982. Shqiptarët e përjetoni sikur edhe ata të kishin pjesën e tyre. Kryeministri Edi Rama, duke përmendur arritjet me Italinë, tha se 421.000 shqiptar do të përfitojnë nga marrëveshja me Italinë për pensionet. Kreu i qeverisë vlerësoi marrëdhënien me kryeministrin e Italisë Giorgia Meloni dhe tha se kjo marrëveshje u arriti edhe falë angazhimit të saj personal. Sipas Ramës, shqiptarët e Italisë nuk e ndërruan emrin, siç ndodhi në Greqi si një njollë turpi. Ju, shqiptarët e Italisë nuk i ndërruat emrat, por sërish dhe gjërësish si që ndodhi tragikisht qindra mira vlezreve dhe motrave tona në Greqi, për një arsye të vetme dhe të lemeritshme, që e dim shumë mirë të gjithë, dhe që do të mbetë një njollë turpi në historinë e Evropës demokratike, tha Rama. Kryeministri renditi sukseset e shqiptarëve në 3 dekadat duke u shprehur se janë më shumë se mbreslënse. Më pas, Rama u referua Skënderbeu si aleati par italianve. A i tha se Gjergj Kastrioti ishte aleati i mbretit të Napolit, edhe sot, rënjët tona në Itali janë në 51 fshatra arbëreshe, dhe ata janë katranipët e sotëm të Skënderbeut. Rama u referua italianve që shkelën tokën shqiptare që nga deshja e Cezarit me Pompeun e deri tek projekti arkitektëve italian për ndërtimin e Tiranës moderne. Në mbylljet fjalimit të tij, Rama do të thoshte: "Sot ka ardhur dita që çdo kush rreth rrotull jush, në lagje, në punë, kudo qoftë, nga italianët kur i thoni Albania, ju thot mezi po pres të shkojmë me pushime. Dhe ka ardhur dhe dita kur nëse rastis ndonjëri që ju është shtrembër, keni të gjitha arsyet ta shihni me kokën lart. Dhe ti thoni, çe qualcosa? Për shumë vite ishit ju, shqiptarët e Italisë dhe të gjithë Evropës, që e mbajtët Shqipërinë në këmbë me dërgesat për familjet tuaja. Sot është radha e Shqipërisë që bëj juve krenar. Kur flisni për adheon tuaj, apo kur italianët dhe evropianët të tjerë flasin për Shqipërinë dhe për dinjitetin e saj të fituar përfundimisht e europian."